Zoti Qafo, ku besoj se gjithçka ndodhi dje, asgjë nuk erdhi surprizë as për ju, por unë të doja një koment nga ana juaj. Pesë socialistë dhe Enkeleta Libeaj që votojnë për heqjen e imunitetit të zotit Berisha, një votë demokratëshe barazvlefshme me socialistët? Po kjo është shëmbulltyra e asaj që thuhet shpesh në media dhe më gjerë që Partia Demokratike është shpartalluar. Nuk ka asnjë lëvizje politike, asnjë zhvillim në këtë parti që të mos dalim mbi ujë, që nuk është aty, jo vetëm nuk është aty ku duhet, por është shpartalluar. Ai copëzimi që thoshim ne në dy pjesë, në tre pjesë, në katër pjesë, tashmë me ato të djeshmen, tregon që jo thjesht palët janë larg dhe janë të distancuara nga njëra tjetra, por ajo parti nuk ka rolin kryesor që duhet bëjë opozita sot, dhe ky është dëmi më i madh që i ka sjellë jo thjesht politikës shqiptare, por është dëmi më i madh që është bërë Shqipërisë në këto 33 vjet. Po pse Sali Berisha është në të kundër dhe quan fitore dhe sukses atë që ka arritur nga shtatori deri më tani? Jo vetëm që nuk është fitore, po moralin gjithmonë Sali Berisha e ka pasur lart edhe në çdo situatë tjetër, edhe pse kjo është më e vështira. Ajo që unë vëre nga përvoja prej gati 3 dekada si gazetar, është që ai po përdor të njëjtën stil, të njëjtën mënyrë, të njëjtën taktik, por dhe do që të marri të njëjtat rezultate. Por në fakt jemi në vitin 2023, po mbyllet madje viti 2023, dhe jo vetëm që nuk po merr të njëjtat rezultate, por Partia Demokratike është e shpartalluar. Kjo fjalë besoi unë, jam i bindur që i shkon dhe është më sakta për atë që ne mund të themi për këtë parti. Nga tre palë, njëra po fiton në mendimin tuaj? E para nuk janë tre palë, janë katër, sepse është edhe një palë tjetër që është indiferentët romantik i quaj unë, që si janë me asnjë nga palët, pse çfarë bëjnë aty vetëm ata e din. Por janë të pozicionuar diku? Jo, ata... Zyrtarisht, institucionalisht? Ata janë akoma më të dëmshëm, sepse indiferenca është më e rëndë se sa pozicionimi, por do të që ti saksojmë. Një është Partia Demokratike Zyrtare, dy, Rithemelimi, tre, grupimi i Gazmet Bardhit që bashkëpunon me Rithemelimin, por nga seanca plenare deri te rruga George Bush, dhe katër indiferentët romantik i quaj me një emër kështu, sepse ata janë në asnjë nga këto dhe janë akoma më rënd, më keq se sa grupimet e tjera. Dakord. Ne vëmendjen e kemi tek kjo ente në fakt në seancën e fundit të këtij sesioni parlamentar, por pa shkuar atje. SPAK do t'i kërkojë të dyja masat shtrënguese, si arrestin me burg ashtu edhe arrestin e shtëpisë për zotin Berisha, por gjithsesi sipas ligjit, Berishës do t'i ndalohet komunikimi, takimi me të tjerët edhe përmes rrjeteve sociale, veçse me familjarët e tij. Mendoni se do të arrijë kjo mas shtrënguese që ta izolojë kryetarin e Rithemelimit? Që ju e thatë po thuaj se të pyrja ju e kishe dhe 70% përgjigje. Do më dhënë, ajo mas do jetë arrest shpije, sepse edhe mosha dhe akuza dijen të ashmenjën shpeguar. Tjetër që kemi të rëndësishme natyrën e Sali Berishës, a i do detyrohet jetë në banes, por nuk do detyrohet që të izolohet. Nuk ka izolim për Berishën, natyra e ti, ne dim se si funksionon, a i do funksionoj me konferenza shtypi, me Facebook, me transmitime live e tjera, dhe kjo do kryoj një situat tjetër që a i vetë mendon që do rrisë sa më shumë mbështetjen. Por në fakt është për ta ardhur keq për ta thënë që kjo mbështetje jo vetëm që nuk është ajo që priste vetë zoti Berisha, por është i zhgënjim shumë i madh edhe për ata që kanë besuar se diçka ka për të ndodhur. Pse ndodh kjo? Sepse në vitin 2023 masa e njerëzve nuk janë aq të paqartë për situatën e tjerë tjerë, janë të kthjellët dhe zoti Berisha ka bërë gabimin e madh që çështën e vet penale e ka përzier me Partinë Demokratike dhe kjo tashmë ka efektet e veta. Edhe pse ai kam gul që nuk e kam bërë në fakt, por pyetja që pason këtë izolim nëse do të ndodhë të zoti Berisha është kush e pason, kush e ndjek në këtë aksion të tij së pari atë për drejtuar demokratët. Gazmend Bardhi dhe këtu një ditë më parë ne ngritëm pikpyetje sepse as zoti Bardhi dhe asnjë nga grupi i tij nuk ishte dje në protest dhe po ashtu e kanë bërë të qartë se nuk e ndjekin zotin Berisha dhe Rithemelimin në këtë rrugë. Pra nëse flasim për mosbindje civile, zoti Bardhi dhe grupi i tij qëndron brenda institucioneve dhe mosbindjen Bardhi do ta ushtrojë atje. Ndonë se dhe brenda institucioneve dje nuk e pam të pranishëm në mbledhjen e Këshillit Rregullore të mandateve. Pra çfarë po tregon as andej dhe as këtej?
në pamjet par duke si një ekuacion që duhet ta zgjidh vetëm Einsteini, x plus y baraz me z. Po në fakt gjërat janë shumë të qarta, gazmet bardhin me grupimin e tij, domthonë janë shumë të paqartë, nuk din çfarë bëjnë, bëjnë një mosbindje po themi jo civile, po një mosbindje brenda parlamentit, por hajde ta ngrojnë masën e njerëzve që ti mbështes, dhe fjala mosbindje civile nuk ka vlerë më as për gazmet bardhin, as për grupimin e tij. Dhe mos marja pjesë e ti në këshillin e mandateve tregon edhe një herë se Partia Demokratike dhe sidomos veçanërisht ky grupim janë pa busull dhe janë të pa orientuar se çfarë ata duhet bëjnë. Pra çfarë kanë bërë deri tani? E kanë bërë sepse kanë ndjekur zotin Berisha në mendimin tuaj? Pra duke u bashkuar kësaj mosbindje civile brenda në institucione? Unë mendoj që fakti që tregoi këtë djeshme që nuk morën pjesë nuk është kjo, por është një arsye akoma më rëndë që secili nga ata ose shumica e tyre mendojnë a do jenë kandidat për të zgjedhur të sigurt deputet në zgjedhjet e ardhshme apo jo. Dhe askush nga ata nuk ka menduar për të gjetur një zgjidhje në Partinë Demokratike, edhe nëse ajo do ishte një zgjidhje radikale që do sillte pasoja për një pjesë e njerëzve aty që do t'i japin dorë heqjen, që do të largohen, do të pastrohet partia dhe të reformohet dhe të riformatohet Partia Demokratike. Asnjëherë nuk mendon këtë, por mendon që ore do jem unë në zgjedhjet e tjera kandidat i sigurt apo jo, dhe këtë listë besoi e kishte zoti Berisha. Në këtë moment ne po afrohemi me zotin Berisha, por meqë SBA-ja thotë që ne nuk ndryshojmë mendim dhe ai është në ngrata, nuk marrin pjesë në protestë. Domethënë është një gjë qesharake që nuk shkon atyre të paktën disa deputetëve që pritej shumë prej tyre, sepse kanë një moshë të re, kanë një arritje cilësore, po themi në profesionet e tyre, dhe më habisin se si, ose dhe formimet e tyre jashtë Shqipërisë, se si ata bëjnë peng një politike të vjetëruar që nuk prodhon asgjë. T'ju pyes, zotë Gjafuku, me qënë se folim për mungesën e zotit Bardhi, dje në protesta, po edhe të deputetve të grupit e ti, nuk pam Ilir Metën, nuk pam Monika Kryemadhin, nuk pam deputetet e tjerë të Partisë së Lirisë, nuk pam aleatët, po ashtu me përjashtim të zotin Doka, e cili edhe nga a dy tha që do të jetë pjesë e kësaj proteste. Ata pse nuk i pam në krah zotit Berisha, sikurse nuk i pam edhe në ditëlindjen e 33 apo në dyvjetorin e rithemelimit, nuk i kemi parë prej kohësh të gjithë së bashku. Po ata çfarë të ingranojnë ata te një parti që ka rënë gjëmë? Sepse unë e thashin, që ose zoti Berisha do të ndante çështjen e tij penale me partinë, dhe disa herë edhe e ka artikuluar, disa herë ka thënë jo, është kthyer prapë, ajo do ishte në të mirën edhe të vetë atij që do t'i fokusonte, do t'i përqendronte energjitë pikërisht te çështja e tij personale me anë të avokatëve, dhe çështja e partisë është tjetër gjë. Po ku të shkojë Ilir Meta te një parti që ka rënë bombë atje dhe të vi atje, të shkojë atje dhe të marrë cifrat e asaj bombe që është atje, kështu që nuk ka arsye as Ilir Meta, as Agron Duka, kryetarë të partive tjera aleate, që edhe ata, për shembull, dikush nga ata ka dhe probleme me drejtsinë, si zoti Mediu, tani të shkojë tani nga spaku të shkojë te protesta. Domethënë kjo as nuk shkon as politikisht. Kështu që unë mendoj që zoti Meta ka zgjedhur një rrugë të mirë për të qenë aq i distancuar sa duhet të jetë. Dhe me situatën që është Partia Demokratike, jo aleatët që nuk afrojnë, por nuk afrojnë popullin. Unë e krahasoj me situata të tjera, fjala vjen në vitin 98, edhe pse kishin gabim, edhe pse dogjën institucionet, kishte një mbështetje që të friksonte në aspektin politik. Ndërsa sot kush është aty, dikush që ty të frikson kur del aty? Pse shanda ato disa tymuse apo disa zjarre të vogla duke djegur tavolinën e Luzimbashës, do përmbysi parlamentin Partia Demokratike dhe do largohet Tiranën. Nuk largohet Tirana duke djegur tavolinën e Luzimbashës në parlament. Po, ju dëgjojmë. Pra, po flisja për zotin Belind Këlliçi, që të gjithë e menduam si pasues të zotit Berisha, sa ko i besoj të garoj për Tiranën në 14 maj, po pas zotin Bardhi, por prej kohësh tashmë në skenë është faqur edhe Bia. Argita Maltezi gjithnjë e më e pranishme edhe në aktivitete publike, edhe në proteste, edhe në ditëlindjen e Partisë Demokratike, edhe në kuvendin e PD-s në fillim të dhjetorit. Mund presim të një surprizë në këtë aspekt dhe ju do ta vlerësonit këtë përfshirjet e saj dhe publikisht tashmë? Në opinionin tim, ndoshta kundër nga një pjesë e opinionit, Argita Berisha duhet futet në politik vetëm ka një pikpyetje shumë të madhe kjo, dhe ka një kthesë shumë të madhe në argument që ajo duhet të ndjekë të gjitha halkat dhe garat që nga grup seksionet
dhe deri nëse ajo ka synim për të qenë kryetare. Çdo mbështetje, injektim apo suport nga vetë Sali Berisha apo rreth i ngushtit tim që Argita Berisha të bëhet kryetare e Partisë Demokratike, siç është bërë Luzim Basha, nuk vlen dhe do kthej Partinë Demokratike në një rreth tjetër vicioz. Ndërsa lidhur me Belind Kliçin apo dhe Gazmet Bardhin, por edhe të rinj të tjerë në Partinë Demokratike si Ina Zhupa apo dhe të tjerë aty që ndoshta tani s'po vinë ndërmend, duhet pa tjetër që t'jenë ata iniciator të një lëvizje në Partinë Demokratike që të quhet reformatim dhe realisht të rithemelimi i saj. Dhe çfarë do të thotë kjo? Që të bëhet Partinë Demokratike me garë, me demokraci dhe me votë. Institucioni i votës është ajo që do rregulloj Partinë Demokratike. Aty ka humbur institucioni i votës. Dhe nëse aspiron doktor Ali Mehmeti, fjala vjen, Belind Kliçi, apo dhe Gazmet Bardhi, dhe Ina Zhupa, ata në radhë të parë njerë duhet të garantojnë institucionin e votës. Në Partinë Demokratike ka vite që nuk votohet, prandaj partia është katëndisur në këtë situatë që sot. Ka vite që nuk votohet, Zoti Berisha, o votë besua vetëm dy javë më parë, kështu që votë është edhe ajo? Votë besimin e Zoti Berisha ne nuk e vëmë asnjëherë në dyshim, po sa herë garoj Zoti Berisha dhe të votë besohet, Sali Berisha do votoj. Madje, jo vetëm Zoti Berisha, po edhe Luzim Basha sa herë votë besoj, kandidonte e tjere tjere zgjidhe për sëri a i, kur mbështetet nga Zoti Berisha. Por unë do të thosha e theksoj dhe njërë këtë, si nga Argita Berisha, që nuk e heq njëri do të drejtën që të garoj, dhe unë jam i bindu që do bënde më shumë vlerë një garë reale e zonjës Argita Maltezi, se sa një injektim, një veprim si ai i Luzim Bashës për të katapultuar në krye të Partisë Demokratike, që nuk do të ishte bënde asasaj dhe veçanërisht Partisë Demokratike. Në Partinë Demokratike ka nevojë për një lëvizje të të rinjve me metodat të reja dhe jo të vjetrave me metodat e vjetra. Ata të vjetri du dalin pension dhe ky është problemi numër një e asaj partije sot. Aty mungojnë të rinj. Ajo partije u themelua nga të rinj, por sot ata të rinj janë të plagur dhe nuk e kuptojnë që atë që bën ata duhet ta bëjnë të tjerë aty në Partinë Demokratike. E po duket se karika e pushtetit vështirë se mund të heqësh dorë prej saj. Megjithatë, zoti Shafuku, çfarë do duhet të presim në ditët në vijim dhe pse zoti Berisha është shprehur mos ju referoni si ditët në vijim, por referojuni në këtë proces në vijim, sepse duket sikur ne në fakt një lloj skenari e kemi të qartë, paktën edhe nga ajo që ka ndodhur javët e fundit. Ju si i keni pritshmëritë së pari për të enten kur është njoftuar dhe protesta e radhës, por më pas edhe përpara gjykatës së lartë 27 dhjetor, kur vendoset për drejtimin e partisë. Është apo jo një protest për Sali Berishën, sepse koincidencë, datat nuk mund të jenë. Është një flakë aq e dobët, aq e vagët, aq e pa dritë ajo që kërkon zoti Berisha të reklamoj në publik, sa nuk ka për të ndodhur asgjë. Protesta mund të zhvillohet, Partia Demokratike ka bërë protesta dhe gjigande dhe s'ka ndodhur asgjë. Ndërsa sot ne shikojmë që Partia Demokratike, Sali Berisha, grupi parlamentar nuk ka mbështetje në masën e njerëzve. Dhe kur nuk ka mbështetje në masën e njerëzve, si duhet të ndryshojë situata politike në Shqipëri? Nuk ka sens kjo. Të gjithë ne besoj mendojmë që bashkimi i çështjes penale të zotit Berisha me çështjen që ka aktualisht Partia Demokratike është ajo që po e vdes të parti dhe po e shkatron të parti. Ata nuk e kuptojnë. Tani nuk është faji askujt që ata nuk e kuptojnë dhe vazhdojnë me tjetër metodë. Partia Demokratike me të vërtet duhet të rinisë një proces tjetër që nga ajo fjala rithemelimi tani merr edhe një ka dhe inflacion tani se u quajnë në rithemelim 3 herë dhe asë njerë nuk u 3 vjetë dhe nuk u rithemelua. Kështu që nuk presë që ditën e jetët ketë në i surpriz asë nga pjesa e majorancës, pra ata do të votojnë lejen, do të japin okej spagut për masat e arrestit që kërkon, por nuk parashikoj dhe në i diçka të retja zakonshme nga protesa apo nga ajo që do bëj Partia Demokratike dhe ata mbështetës që janë pranë saj. Dakord, zotin Berisha e kemi parë tashme ka bërë edhe të qartë vetë që nuk kanë ndërmend të tërhiqet, ju thatë më parë që të vjetri do duhet të dalin në pension, por duke e njohur dhe duke komentuar për gati 30 vite përmendët ju pak më parë si gazetar, mendoni zoti Shafoku se ky është momenti që Sali Berisha të bëjë një hap pas për të ruajtur karrierën e tij dhe përfshirjen e tij në politik prej 30 vitesh apo qoftë edhe moralisht? Nëse po, kuj do t'ja besoj partinë? Dhe këtu i rikthehem përsëri pyetjes së mos i përmes se duket që kjo është ajo që zoti Berisha e mban më fort. Bardhit, Maltezit apo edhe atyre të rinjve që ju përmendët pak më parë, por përsëri duke menduar me garë?
i kanë të gjitha koleksion gazetat, kur gazetat në Shqipëri që në ato iket e Sali Berishës kanë vetëm një fjalë titull, është rrallë, iku. Në gazetën ku ajo 97-ën iku, në disa gazeta në 2001-shin që humbi zgjedhjet Partia Demokratike iku, në doreqe 2013-ës se kanë gazetën Tema vetëm një fjalë iku dhe Sali Berisha nuk ka ikur. Dhe unë nuk e mendoj që Sali Berisha do iki. Do të thonë, nuk ikën se asani, nuk ikën. Do të thonë dhe ai ka thënë vetë nuk ikën, do rri në shtëpi, arrin shtëpie, do dal në balkon, do bëj protestë. Mbani mend se do dal në balkon, do organizoj miting aty në balkoni, aty do. I kanë shkuar në 2013-ën kur ka dhënë doreqen, i kanë shkuar mbështetësit poshtë shtëpisë dhe i kanë përshëndetur nga balkoni. Ka që mbaj mend. Jo, tani ka është një situatë komplet tjetër, sa ajo ishte Sweet Harmony, po unë po them sot në vitin 2023, ai ka për të organizuar protesta, por mbështetja nuk është e tillë që të entuziazmohet populli. Dhe populli tani befas të shkojë atje dhe të nuk është kjo. Unë nuk futem të ata që gëzohen, Sali Berisha ka një bilans i jashtëzakonshëm këto 33 vjet. Ai ka ditur të futet në politikë si askush tjetër, ka një bilans i thash, jo thjesht se ka qenë dyer president dhe dyer kryeminist. Është i pari dhe i vetmi politikan i pritur shpibardh me cmoni të veçantë. Është i pari politikani që çështjen e Kosovës e ka trajtuar në shpinën e bardhë, në zyrën e vale me presidentin e Republikës dhe atë rrugën e kombit që ne sot e bëjmë për 3 orë deri në Prishtinë. Ajo është vepre e Sali Berishës apo antarësimi NATO. Po si ka mundësi që nuk po del nga politika, zoti Shafoku, se ju e ka shumë bukur, ka hyrë si rall kush në politikë, si nuk po del. Ai nuk diti të dilë nga politika sepse do ishte i nderuar, edhe pse kishte shumë gabime, sepse viti 97 është një gungë e madhe, jo vetëm për Sali Berishën, por edhe për gjithë popullin ton dhe nuk është një gungë që iqet me një të prerë brisku. Kështu që ai duhet të dinte të ikte dhe jo thjesht të jetë të doreqe. Po duke e dhënë doreqe dhe duke mos sigur, ai sot është fatkeqësi dhe kjo nuk është në të mirë as të politikës shqiptare. Pse e them këtë, Denisa? Sepse 6 kryeministra në historinë e këtij shteti, Denisa, kanë provuar prangat në historinë e Shqipërisë. Është i mallkim të jesh politikan në Shqipëri dhe të jesh edhe kryeministër. E ka thënë atë Zef Plumbi, në Shqipëri është mallkim politikani, një këmbë e kanë varr, një këmbë e kanë qeli. Kështu që edhe kjo e Sali Berishës nuk duhet të entuziazmoj dhe kundështarët politik të Partisë Socialiste, sepse në qëllë se futet Berisha sot në burg, nuk është që di që nëse do futen ata, kështu që nuk është një gjë mirë, është e mallkuar politika shqiptare. Këta 6 kryeministra që themun, kanë qenë personalitetet të jashtëzakonshme, nuk po marrim më vetëm Adil Çaçani që i takon dhe regjimit komunist që u arrestua, apo Fatostano, apo Wilson Ameti, po them fjala vjen një Ibrahim Biçaku, kryeminist i fundit i luftës së dytë botërore, i cili u arrestua, u dënua me vdekje, u bë 25 vjet burg, bëri 17 vjet burg dhe vdiq pastrusi i banjove të qytetit të Elbasanit. Ai kupton se çfarë kemi ne në eksperiencën e kryeministrave tan. Kështu që zoti Berisha pikërisht për këtë arsye do ta mbyllte me nder dhe ikte dhe kishte një bilanc që ishte futur në histori me të vërtet me element shumë pozitiv si askush tjetër dhe do thoshin që kjo ishte epoka e Sali Berishës. Nësa sot a mund të themi ne që kjo është epoka e Sali Berishës? Qoftë ai arrestohet, qoftë ai, sepse edhe vetë ai mosha e tij shumë e madhe, 80 vjeç, 80 vjeç. Tani nuk mund të themi ne që hajde tani mblidhemi, votojmë e ardhme e jonës e Sali Berishës. Do të thotë, a do ta shfrytëzoj zoti Berisha pastaj për kapital politik? Edhe arrestimin, qoftë arrest shtëpie apo qoftë një mas tjetër shtrënguese, këtë mbetet për ta parë, e sigurtësh që vitin e mbyllim përsëri me Partinë Demokratike në qendër të politikës së Tiranës. Zoti Shafoku, ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi që ishit me ne dhe shpresoj të ritakohemi përsëri. Faleminderit për ftesën juaj. Ditën e mbarë.